Porosia e fundi që kalon para se më ka qenë, as-sala, as-sala, namazi, namazi. Që ka vdek e fjallë e fundit në buës të ditë bëkuar ka qenë, namazi. Pastaj që është pejgamberi sallallam, në situatat vështira, kritike, kur ka post, që ka bo? Ka shpejtu dhe ka nëzu më falë, më njerë. Nga se namazi ka qenë njëra e vetë me qëtësimit dhe e marje se fuqisë e durë për të dalë në telashën dhe sprovët e nëshme. Ma ndi para se me vdekë, porosia e fundi që kalonë para se me dhe ka qenë, as-sala, as-sala, namazi, namazi. Që ka vdekë e fjallë e fundit në buës të ditë bëkuar ka qenë, namazi. Pasaj që të nëzër, aje që e bënë namazin edhe, identitet është edhe gjemati, namazin me gjemati, edhe gjithashtu praktika ditore. Është adhurimi pas besimit në Allah, që është natë kur. A duhet me përshamë me thonë që duhet me besu pi 7 dhe në 8. Të në pi 8 dhe në 12, mu është besu. Pi 12, a ka kështë? Ja, besimi është konstant, natë kur. Pas besimit në Allahun, adhurimi më i shpesh që bëhet, në baza diturë është kush? Namazin. Agjerimi njerën vjetë, zekatin që si ki muzit kur. Kur, a njeri për shumë, kur s'ka vonë zekat? Kur zekat s'ka, a shka në gjenet? Po, për shka kështë se ka pasë obligim. Nëse ka pasë obligim, të të shka është. Po, ka më të si për se pasë obligim. Në njëri për shembull si ka mundësi me shku në haqë, edhe kur në haqë së shku, a e në gjenet, po. Por, a mund të adhosh ditë për namazin? Në kunësh. Êshtë obligim ditor, dhe nuk ka situatë kur njëri u lirohet nga namazin. Ska. Situatë normale. Përveç, gruja kur ka me cikl ose me leone për është, edhe njëri kur Allah në rrë qmendet. Nuk është më vetja ti, ka probleme serioze mentale, e që nëme se kupton obligushmërin, njërëvat. Situata tjera, s'ka për... Shikon për shambull, s'ki abdes, merë temu me dhejetë. Së mu shumë falën kom, falësh ullën, falësh trit. Në luft, falësh atëm. Ka namazi, pasat qëtë namazi frikës. Falësh të amë, atëm. Falësh në tukë, falësh në aeroplane, falësh në nije. Falësh atë. A përse që është i veçantë? Pse? Po se letë nëftim është kërë, këtë shkërë të me ka du, letë nëftimit. Êshtë identitet. Pa edhe duhet me qitë i lidhë me të nënstopat.